Peisazhet, bukuritë, historia dhe kultura. Ka kaq shumë që mund të diskutohet për Shqipërinë, për vendin tonë të vogël që ndodhet në Ballkanin Perëndimor dhe media prestigjioze Financial Times, përmes një artikulli të gjatë nuk ka lënë asgjë pa përfshirë. Peisazhet e egra të Shqipërisë u izoluan nga bota gjatë një epoke 46 vjeçare komuniste, kur ata që udhtonin drejt Korfuzit mund të shihnin vetëm brigjet e saj të errta dhe habiteshin, shkruan Camilla Bell Davis. Në artikull shkruhet se via bregdetare Adriatikut të Shqipërisë ishte një atraksion kryesor këtë verë, pasi vizitorë të shumë të erdhën në kërkim të pikave të pazbuluara dhe çmimeve të përballueshme. Për të zbuluar më shumë, drejtoni thellë në brendësitë të Shqipërisë, ku fermerët e kthyer në pronar bujtinash, po ofrojnë një formë turizmi të ngadalt rural, që ruan tradita dhe mikpritje shpirtërore të Shqipërisë, të ngjashme me fermat e agroturizmit në Itali. Shtëpia e shqiptarit është e Zotit dhe e mikut. Kumbon gjithandej në agroturizmin e drejtuar nga familjet në Luginën e Valbonës. Të aksesueshme përgjatë shtegut të majave të Ballkanit, një udhtim epik i një alpinisti bazuar në shtigjet e fjetra të barinjve. Këto bujtina mbeten kryesisht të palidhura me rrugë, thuhet në artikull.